de todos de vuestro barrio, de autores y libros más. Bien, y para chicas de Suecia, mini libro tiene titulado Vesia Authentique Efebra de Carecas de Época. Libro que gustó de la tragedia presumida de Blue por antropología de posición por día. Carecas de libros, en yogur de maniobra, en la vista de Harua, Shqiptare, Macedonase, e Krishter, e Shek, e Rezikshme. Përvekër e Josip Bagheri, dhe të gjeqë Vibrani, me të njipin Miloshin, që janë ndryshoj horizontin letërsis Shqipe, por edhe përvekër e disa personaliteteve, të sotme të shkencës në Republikën e Macedonisë, të cilët kam vendosur e vendosin vetë kur mund të shpallin etnicitetin e tyre. Duke mos e zgjasur, ftoj recenzentën profesoreshën Alketa Kraja për të lexuar recenzimin. Veshë të gratë të bëjmë një prej tërgjimive të duhet si në tërgjimit. Në të shpesh nga në koha e lashtësins, traditat dhe organizimin në shëshërë të motivet e tyre unë gjenë në njërë të besimin e prashta, kabane, e të qytetrime dhe mundërë. Procesi realizimit tyre, dhe në të mundë të kuptohet njërë e jetës të kuptohet. Këtu, të vjetë shek të një në copësat dhe dokumentari, jo gjithë një të plotë historisë po. Studimi e ditës, vjenë për dëzusin e interesuar për atë pjesë për përse të etës të shqiptarë, që rilet me veqin e grafë. Në pështrimin e imë që autorje e kërën veshë e skratë në vejkës e e përme, kujdesit si atë për lezusin e informacion dhe dhe e përë, që të njëmon të njohë shumë njërë pjesët për bërëse të kësaj veshje, për edhe lashtësin e jetët e saj në vejkë në shetë. Për qënë edhe më konkrete, e për të saksuar gjithë shka që imaginata jo në mund dhe vijote, ajo e pasurëm të libër me material fotografik, që e siguron në ndihmën e familjeve, që vejt autorja e citon në gjithim të një librit të fejfa në tërkuar. Studiuse e realizon përshkrimin për mes 4 etapave për cilën përse cilën veshje, për qirë këtu historiku, struktura lëndore, struktura morfologike dhe struktura moshatare. Gjithashtu, disa për i veshjeve analizohet edhe destinimin dhe mënyra veshjes. Për gjatë këti procesi për shkrimin, Edipja jo vetëm liston pjesë të veshjes, por edhe mënyrën se si ajo formësohet duke filluar nga materiali, për të vazhduar në procesin e realizimit, zbukurimit dhe të përdorimit. Kështu, duke nisur nga veshjet e mbrëmshme, rreshtohen vepër 38 aksesor për mbrëmshmërinë e veshjes së mbrojtjes së saj bote. Ajo që tërheq vëmendjen për gjatë lezimit, përshtyri vëzhgues të analizuesi detajet e veshjes. Vlejmë shpesht përshkruar e motivet e qëllimshme dhe të bukurojnë për veshje. Motive këto që lidhen me originalitetin dhe imaginatën e shprehur në ornamentikën dhe koloritin e veçantë të tyre. Këto elemente, kjo rrallë bëhen edhe dallues ndërmjet veshjeve të treva të ndryshme, detajet dhe informacionit për cilat autorja e sjell plot, dhe të shoqëruar edhe me analizë të theksohet me aftësia e tyre, si rastin e tasbukeve me motive gjeometrike, dhe me tre apo me pesë figura, cilat lidhen me kultin e djeve. Apo edhe tek argumentet që autorja sjell lidhje me faktin që në këtë veshje, gjurmët çojnë në detyrimin e gjerë. Duke mos ndarë pa përmendur edhe emërtimet që lidhen me këto elemente përbërës të veshjes, mund thuhet se puna kërkimore në terren autores ka bërë të vinë këtë studim, ashtu si gjallojnë sot e kësaj vite në rrek në epërme, emra që lidhen me veshjen dhe procesit që shërbejnë në realizimin e këtyre pjesëve. Përshkrimi shkarusi këtij studimi realizon një panoramë të plotë pjesëve, pamjeve të historisë të veshjeve të kësaj sote. Kjo bën që libri Veshja e Grave të Rekës së Epërme, i Edipe Selim Osmanit, të jetë një burr dëshmues i vlerave etnike që lexohet me interes dhe knaqësi. Në mënyrë që si procedurë, në mënyrë
попала в мене там зіклона руку, дивно в мене. Пасьон. І я ж нагорша. Коли всі я дам, пошкіншу і додаю. Десерційничка. Вона це була, вона вступила в далу. Артисна. Шкінстара. Етнограма. Нюріон. Суперстар. А пасьону в нас аж не артисти, етнографи, чи там формулювали екілібрі арт-фрази. Через сіл, ми п'яли зіла, а чи попали, я ж прийду в Нью-Йорку. Що тут було? Пожалуйста, пропонуйте, що я сьогодні пояснюю. Покажіть, вам попри до того, я вам не можу послухати. Я вам не можу, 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 я важду поставлення пришкрили до речі. Цілене асіло, ми не витаюємо матеріальну пішну автономію. Лукко, мумоня, студа надається, запонора. Ми лідемо моменти, коли ще Сеціля перейде з Вебексану. Сеціля, чанджіра, збречі, може, дрішно, так само раз ми рекомендує тому. Дуге вані, повний туплот, дішкаючи на кондору, рекомендує тому. Повинно князь там будемо, хто нам на вибір, можна дітні. Посолите за то, что мы фотографируемся. Можешь мы деньги посолить, что мы мало планы, что да, да? Сюда в комнате по маске, мы наверное, по моему пути на то, что мы выиграли не ассоциально, мы включаем, что мы ассоциально тут дома, как я сказала. Да, не библиографии, что мы посолим. Кому почему не удар, я сын как мая, как мы выиграли, да? Thank you.
karabinatjera shqiptare, këtu në Maqedoni, sepse është ishull në vete. Femrat e rrethës e epërme, me zgjuarësinë dhe aftësinë që kanë, arritën kulturën shpirtërore dhe në veçantë atë materiale ta sjellin deri në ditët tona. Për të cilën kulturë, si banorët e rrethës, ashtu edhe ne trenohemi. Gjatë tërë tre dekadave, punëtimi, terenit, vërejmë se që zonë është si mus i pashtershëm, është një popull autokton që me gjelozi e ruan dhe e mbjell dashurinë kulturore të tja për cilë për esit të rrinë. Pra nda, i falenderoj të gjitha femrat e rrethës e rrëme, pa dalin feje, kudo që gjendem, që më pranuan për vatrat e tyre bujare, më ofruan dhjenjën e materiali, duke i shpalosur në arkat e tyre kujtimet dhe gjërat më të vlefshme të veshjes në fjalë. Edhe pse, nuk jam specialiste në fushën etnografisë, por duke u mbështetur në pyetjet dhe kërkesat e bëra me shkrim të etnografëve, dr. Afrodita Onuzi dhe dr. Kuk Gjemaj, të cilët kanë kontributin e tyre profesional, i falenderoj. Gjithashtu, falenderoj Ministrin për Kulturë Shkup, që ndihmuan shtypin e vendës. Në veçantë, falenderoj Bardhyl Hajrullah Durumishin nga fshati Zhush, që materialisht dha kontributin në votimin e librit. I falenderoj dhe organizatorët, ka që organizim të votimin e librit.